Shteti ku viti ka 13 muaj dhe është në 2015. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kalendari Gregorian është kalendari që përdoret sot në botën perëndimore dhe është më i përhapuri. Megjithatë, janë 90 vende gjithsej në botë që përdorin një kalendar tjetër. Mes tyre është një shtet që ka një popullsi prej 117 milion banorësh dhe në këtë kohë është viti 2015. Kjo do të thotë, është 7 vjet e 8 muaj prapa kalendarit perëndimor të përdorur në shumicën e vendeve. Vendi të cilit po i referohemi është Etiopia. Kjo ndodhë sepse ata e logarisin ndryshe vitin e lindjes së Krishtit. Kur kisha katolike ndryshoj logaritjen e saj në vitin 500 pas Krishtit, kisha ortodokse etiopiane nuk e ndoqi. Kështu viti i ri etiopian bie më 11 shtator ose 12 shtator në vitet e brisht, bazuar në kalendarin perëndimor. Në Etiopi është e thjesht, 12 muaj kanë secila nga 30 ditë dhe i 13 ti, ka 5 ose 6 ditë në varësi të faktit nëse është vit i brisht.